Stabiliteti i vendit varet nga hetimi i ploti i çështjes Çez. Duke e paralajmëruar ditë jo të paqta në parlament, por edhe në vend, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se zbardhja e kësaj çështje konsiderohet guri i themelit për stabilitetin, jo vetëm politik në vend. Hetimi i skemës më të madhe të korrupsionit, hetimi i aferës Çez është guri i themelit për stabilitetin e vendit dhe për të ardhmen e tij. I gënjen mendja këta, se shqiptarët do të paguajnë 200 euro për frymë, faturat konfirmuara për xhepat e tyre dhe për luksin e tyre. Kjo s'ka për të ndodhur. Parat do të kthehen, përgjegjësit do të vihen para drejtësisë. Dhe pa ndodhur kjo, as në parlament dhe as në Shqipëri nuk do të ketë as qetësi, as stabilitet. Shefi i opozitës akuzoi qeverinë se po bën të gjitha përpjekjet për të zvaritur zbardhjen e kësaj çështje, për të cilën tha se nuk do të lejohet që shqiptarët të paguajnë faturën 600 milionë euro të kësaj vjedhje, ndërsa e konsideroj këtë situatë një pakt kriminal me financat e vendit. Basha foli për emra konkret ku qeveria çon paratë e taksa paguesve shqiptar në projekte për individet që janë më afër kryeministrit. Çfarë bën këto para? 5 miliard ja japin Carapulit, ndërtuesit të Sarajevit e Tiranës, me tender të bërë enkas për të, me çmim të fryr dhe ku ai është ofertuesi më i shtrenjtë. 850 milion lek janë dhënë Safet Gjicit, kandidatit e Tiranës për bashkinë e Kandës. 340 milion lek janë dhënë Pierin Dreu, deputetit të Tiranës. Miliona ka marrë kompania Ilir Beqës. 970 milion lek ka marrë kompania e Sadri Abazit. Para të gjakut të shqiptarëve të dhëna pa tender dhe pa garë. Reagimi i shefit të opozitës erdhi pas deklaratës së kryeministrit, i cili kërkoi hetim për privatizimin e OSHE-s.